Fakt un kam nisur fundjavën kur isha në universitet, një aktivitet ku pjesa më e madhe e njerëzve, sidomos ato që ishin në fakultet, nuk kishin besim se mund të realizohej një punë përmes vullnetarizmit. Fundjava ndryshe ka lindur në 2015, ka qenë një aktivitet totalisht i paplanifikuar, ishte një nisëm për të ndryshuar një realitet që pothuajse si ne, si ju, e kemi prezent dhe është midis nesh. Nisi si një aktivitet shumë i thjesht, një aktivitet i cili kishte në thelb transparencën dhe vazhdimësinë për të bërë një punë. Fokusi jonë nuk ishte thjesht të ndihmojmë ata që kanë nevojë, por fokusi ishte që të bëjmë një përmirësim në zinxhirin tonë shoqëror. Dhe prandaj të gjithë njerëzit i ftuam që fizikisht të vinë në një fundjavë, dhe prandaj quhet fundjavë ndryshe. Që ata të kalonin fundjavët e tyre ndryshe, ndoshta duke i kushtuar pak orë njerëzve të cilët kanë nevojë, sepse shpesh herë nevojshme nuk është i dhurosh atyre diçka, por mjafton që t'i japësh nga koha jote për t'i treguar se nuk janë vetëm dhe se ajo situatë e përkohshme do të kalojë. Ne sapo kemi bërë regjistrimin e fondacionit në Kosovë, ka qenë më i vështirë se sa në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Besoj se brënda muajt shkurt do t'jemi prezent në Kosovë dhe në Malë të Zi për shkak të kërkesës që ka ardhur po nga student që jetojnë si qeni ju këtu.